Përshëndetje, Ervin, çfarë kërkojnë të pandehurit? Ju përshëndes edhe 5 të pandehurit e arrestuar gjatë operacionit Metamorfaza gjatë muajve të verës, pra kanë kërkuar dhe kanë bërë rekurs në gjykatën e lartë për sa i përket edhe masës së sigurisë të caktuar nga apeli i posaçëm me gjykatës së posaçme e cila i la në arrest me burg. Bëhet fjalë pikërisht për Pëllum Gjokun, pra biznesmenin i cili ka dalë në aplikacionin Sky gjatë disa komunikimeve të ardhura nga autoritetet franceze. Bëhet fjalë për Edmond Prekën i cili shërbente edhe si shoferi i Pëllum Gjokës. Dit Hasan Begaj, Gjevahir Litën, ish kryeprokurorin e Kuksit, si dhe Oltian Bistrin, pra shefin e operacionales. Pikërisht tot 5 personat arrestuar gjatë operacionit e Metamorfazës kanë bërë edhe rekurs në gjykatën e lartë të këtij vendimi duke kërkuar një masë më të lehtë sigurie. Kujtojmë se apeli i posaçëm me një vendim të marrë me 31 gusht i ka lënë në fuqi këta persona deri në përfundim të hetimeve, por siç duket pala mbrojtëse e këtyre personave nuk ka qenë dakord me apelin e posaçëm dhe kanë bërë edhe një kërkes në gjykatën e posaçme në mënyrë që të bëhet edhe një masë më e butë sigurie. Relatori kësaj çështje është caktuar gjyqtari Ilir Panda, por megjithatë nuk e kemi ende një datë se kur do të shqyrtohet kjo ankesë nga ana e të pandehurve dhe kur do të merret një vendim. Ndërkohë kujtojmë se 5 ditë më parë ishte gjykata apelit të posaçëm që ka lënë nën sekuestro edhe pasuritë e biznesmenit Pëllum Gjoka, i cili kishte kërkuar që t'i liroheshin pasuritë. Bëhet fjalë për disa prona, janë disa qindra metër katror në zonën e plazh Pulajt, pra në Velipoj të Shkodrës, por gjykata e posaçme e apelit ka vendosur që të vazhdoj masën e siguris, pra të sekuestros në fakt përsa i përket këtyre e pronave që ishin në pronësi të biznesmenit Pëllum Gjoka, i cili u arestua me 27 korrik të këti viti. Kujtojmë se grupi në fakt ka dalë në disa përgjime përsa i përket akuzave të ngritura nga prokurorie posaçme për tentativ vrasje, korrupsion, por edhe grupi strukturu kriminal. Nga bisedat rezulton se Pëllum Gjoka kishte kontakte me grupin e Bajrave, por edhe me personat të tjerë, si që ishte edhe ish kryeprokurori i Kuksit Gjevahir Lita, apo me shefin operacionales Oltian Bistri për të siguruar kushtet për të vrarë dhe porosi. Në fakt janë zbuluar nga këto biseda edhe porosi vrasjesh, por edhe tentativa vrasje të paktën të tre personave në zonën e Shkodrës. Megjithatë, hetimet për këta persona po vijojnë dhe pra pritet që gjykata e lartë tashmë të caktojë edhe datën për të marrë vendim nëse do të pranoj apo jo kërkesën e tyre të bërë së fundmi në gjykatën e lartë.